Sot që flasim, në radh parë, të gjithë ju, dhe të gjithë antarët e kësaj familje politike, s'duhet a ishin nga mundja. Nërkohë që të gjithë duhet a të gjojnë, pas 113 vjetësh pavarësi në Shqipëri, pas 33 vjetësh pluralizëm politik, dhe pas krijimit të 333 partive në këtë vend, kjo parti është e vetmja në hapësirën e armikut historik të drejtësisë në Shqipëri, që pushtetit politik, që ka bërë një zgjedhje të paguxuar nga askush më parë. Sepse ne kemi zgjedhur të luftojmë për pavarësimin dhe forcimin e drejtësisë, duke u vetvendosur jo vetëm në anën e drejtësisë, për mes ushtrimit të pushtetit tonë si shumis ligjvënse, por edhe në dispozicion të drejtësis, për mes tërheqjes sonë të plot, nga çdo kontrol politik i saj. Ne jemi e para parti politike në historinë Shqipërisë, që kemi dorëzuar një armë me cilën të gjithë të tjerët janë mbrojtur nga drejtësia, duke vrarë drejtësinë. Ne jemi vetë çarmatosur. Dhe fali intuitës së pakongurueshme politike të popullit shqiptar, që e ka kuptuar se për te kusureve jo të vogla, kjo parti është e vetmja që ka ambicien, kurajon dhe aftësin për të bërë këtë vënd një shtet normal europian dhe për të ngritur flamurin e Skënderbeu dhe Ismail Qemalit në oborin e bashkimit europian, ne kemi sot dhe forcën udejse që ta realizojmë këtë ëndër të vjetër shqiptare. Kemi ndorë shumicën e parlamentit dhe drejtimin e pushtetit ekzekutiv, pa qënë të detyruar të i themi daj asë një deri për të qeverisur dhe për t'i hapur Shqipërisë rrugën drejt majës ku e meriton amaneti i rilindës vetan dhe drejta e fëmijëve tan. Prandaj o e fitojmë ne këtë luftë madhe për Shqipërinë, duke ia vënë shtetit që po ndërtojmë, të gjithë pushtetin e Partisë Socialiste në dispozicion, bashkë me gatishmërinë për të marrë çdo kosto, ose kjo dallga e sapo ngritur e drejtësisë së re kundër abuzuesve të pushtetit politik dhe të funksionit publike, do të thyhet në përshkëmbint endet ku do ndodhur të kulturës dhe të politikës vjetër antishtet. Prandaj, dhe dua të jem shumë i qartë këtu me ju, te kjo neja, Partia Socialiste, nuk ka dot. Dhe s'ka për të pasur dot, pak të në sa t'je mund i besuar juaj në kryet saj partije, një ne të njëjtë. Si kur bëjmë betejat dhe punët për cilat në kam besuar shumica shqiptarve, si për këdo mes nesh, sa do afër këtu apo sa do largë nga këtu, që trahton ata që në kam besuar, duke flirtuar me armikun e shpallur nëmër njët kësaj lufte, i cili është korupcioni. Kush flirton me të armik, kush i trahton besimtarët tanë, antarët e thjeshtë të kësaj partie, kush i trahton njerëz të zakonshëm që na kanë dhënë privilegjin të udhëheqim afro 800.000 zgjedhës që secili dhe secilës këtu në këtë sallë i kanë bërë nderin e jetës, duke i dhënë mandatin e lartë për fajsusit të një populli dhe të një adheu tërë, në parlament apo në qeveri, deputet apo minister, nuk është as ne, nuk është as i yni, dhe as nuk ka as i punë me ne. Ashtu si kundër kushdo që është zgjedhur në kryet një bashkie, ose punon si drejtues dhe përgjegjës në nivellet e tjera të administratës shtetërore, qëndrore apo vendore, nëse futduart në arkën e këti shteti dhe në xhepat e këti populli, nuk është ne. Nuk ka se si tjetë ne, dhe asë se si të kërkoj gjithë tjetër nga ne, përveç
përbuzjes. E thënë ndryshe, çdo antar i kësaj familje të madhe politike që bën korrupsion me funksionin publik është vetëm një tradhtar i dyfisht. Jo vetëm i popullit shqiptar, si çdo hajdut me kostum që merr çfarë nuk është e tija, po dhe i Partisë Socialiste të Shqipërisë, si çdo parazit që ushqehet me gjakun e trupit kurritet. Kur shillon që fatmirësisht një hajdut dhe parazit i tillë zbulohet nga drejtësia, i hidhur është sa duash fakti se e kishim mes nesh. Por ama lajmi se kemi një parazit më pak në trupin ton, është vetëm shumë i mirë. Vjen dhe tek unë, njësoj se tek ju, helmi që hidhet. Duke përdorur rastet korruptuarish apo dyshuarish për korrupsion, si që hidheshin mesjet, mint, në ujësielsat e kështjelave, për të helmuar të tërë ata që jetonin kështjel. I digjoj dhe kur thonë, hajde në e përgjigje të Edi Rama për këtë miun, një karige më poshtë, tre karige më tutje, apo dhe 100 km larteje, se dhe aji i yti është.